Për plasja me Zvoltana Demit dhe Pierin Dreut për drejtimin e shoqatës së bashkive të Shqipërisi ka kaluar kufit e vëndit. Në një kohë kur qështja që është në dyrë të gjukatës, ka ardhur edhe reagimi Komitetit Politikave të Kshilit Europian të bashkive dhe rajoneve, që shprej shqecimin për për plasjen që pëndol me spalve. Komiteti i politikave të këshillit e Europian të bashkive dhe rajoneve shpresh që cimin e thellë mbi iniciativën e disa kryetarve të bashkive antarë të shqyqatës për autonomi vendore, e cila ka përfacuar historikisht bashkite një përkacia politike për të kapur dhe uzurpuar shqyqatën e bashkive të Shqipëris, pa që formalisht antarë të saj. Shqyqata bashkive është antarë e Komiteti të politikave të këshillit e Europian të bashkive dhe rajoneve për shumë vitesh. Vjetë Komiteti i politikave shqyrtoj kërkesin e kësaj shqyqate për të qënë antare, kjo kërkes nuk u pranua, dhe të dyja shoqatat u inkurajuan të diskutojnë, punojnë dhe përfasojnë së bashku në mënyrën më të mirë të mundshme interesat e qeverisjes vendore në Shqipëri, duke batur parasysh rorin ton të rëndësishëm në përfacimin e qeverisjes vendore europiane dhe shoqatave përkace. Ju bëm thirje palve të interesuara dhe dy shoqatave të njësin me njëherë dialogun politik dhe teknik për të arritur një vizion të përbashkët në përputhje me deturimet kushtetuese dhe në respekt të legitimitetit të një tjetrit. Ne jemi në djenit të proces ndore të cilat u bojkotuan nga opozita. Me gjitha të e, ne ju bënë thjerje të dy palve të punojnë për zhjidhete për pashkët në interes të komuniteteve lokale shqiptare. Dere në gjetin një zhjidhje ligjore, Shqipria do të kalojnë me status të ngrirë në këtë komitet. Në përputhje me parimet e kartës e Europiane për Autonomi Vendore dhe parimet e Komitetit të Politikave të Këshillit Europian të Bashkive dhe rajoneve për pluralizmin politik dhe vlera demokratike, ne do të ngërim statusin e antarësis të Shqoqatës të Bashkive dhe në gjetjen e një zgjidhje me spalve. Shpresojmë që kjo të mundësoj dialog të vërtet me zdetuazve politik dhe Shqoqatave në arritjen e një zgjidhje për të përstashme në mbrojtje të interesave të qëvërisjes vendore në Shqipëri. Gjukata e tirane si le afat kure bashkja ku të leshës për indreu për të përgjigjur disa pyetjeve në të kundërt kërkeset ti do të rëzohet nga në tjetër në 23 qërëshor do tjetë edhe përbalja në gjukatën kushtetuese në bifatin e zgjedjeve të 30 qërëshorit 2019.